dhe më pas kryetari komunës që me sukses për 4 vite me radhë menaxhoi dhe punoi. Dhe ato premtime që i bëri i kthej në të mirë materiale, i kthej në dobi të qytetarëve të cilët i dhanë besimin ati. Sot, unë jam krenar që për gjitha ta që janë më shkruar atëherë. Cili dhe kush të tuth heq në këtë komunë në 4 vjeqare në arshë? Por, para sa të jep një verdiktin, mos haroni. Para menaxhimit tim me komunën, në 10 vitet e kaluara, kur u thoqën të tjerët, në territorin e komunës së Zhelinës, atë botë nuk të ndodhi asnjë investim me peshë dhe serios. Edhe për skaj gjendjes alarmante në për objektet shkollore ku mësimi zhvillohet,